Do të flasim për sëmundjet e zemrës, të sëmurët kronik nga zemra, por gjithashtu edhe ata të cilët vuajnë nga hipertensioni, cilat janë disa këshilla dhe kujdes që duhet të tregojnë. Ata që vuajnë pikërisht nga këto patologji gjatë stinës së verës, mjekja kardiologe Eva Duraku është na është bashkuar në studio. Mirëmëngjes, doktoresha, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit shumë që je këtu. Me të bardha, ashtu si që ka hije edhe një mjeku që besh të bardha, kemi bërë zinc sot. Po. Si duhet të kujdesemi për sëmundjet e zemrës tani që temperaturat rriten dhe çfarë duhet kemi parasysh? Nëse bëjmë një panoram të përgjithshme. Po, sigurisht një nga shqetësimet kryesore është kjo pjesa e temperaturave që janë shumë të larta këto ditë. Madje flitet që sot duhet të jetë një nga ditët më të nxehta. Pra ne e para këshilla numër një po themi është që të themi orët që janë me diell dhe me një temperaturë shumë të lartë t'i evitojmë. Jo vetëm të sëmurët me zemër, por në përgjithësi të gjithë njerëzit, pasi nuk janë të mira për një sër problematika shëndetësore. Por në veçanti të sëmurët që vuajnë nga sëmundjet e zemrës, pra që janë të sëmurë kardiak, ata që vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut ose nga aritmit dhe nga problematika të tjera, duhet t'i evitojnë këto orë të nxehta dhe të, po themi, të dalin nga mbazditja, nëse është e mundur gjithmonë. Pra evitimi është këshilla e parë. Këshilla e dytë është që të hidratohen sa më shumë. Pra sasia e ujit në organizëm duhet të jetë pak më e lartë këtë periudhë sepse ne e humbasim shumë shpejt. Por bashkë me ujin humbasim edhe elektrolitet ose kriprat minerale, që janë shumë të rëndësishme për mirëqenien tonë totale, pra për gjithë organizmin, duke filluar nga, po themi, funksioni zemrës, mund të predispozojnë për problematika të ndryshme, për shembull humbja e kaliumit, është një nga elektrolitet kryesor. Ne zakonisht të smurve mund t'u japim edhe kripra shtesë ndonjëherë. Këtë sot do pyese doktoresha, si zvendësojmë këto elektrolite edhe kripra minerale që ne humbasim gjatë verës? Po, në shumicën e rasteve me ushqim. Me ushqim dhe me hidratim të bollshëm, pasi uji mineral ka, përmban pra kripra dhe ushqime të ndryshme, për shembull fruta, perimet, që neve gjatë verës, po themi, i marrim më shumë, ose të paktën këshillojmë që të merren më shumë. Dhe pastaj në një kategori pacientësh ndonjëherë japim edhe suplemente. Suplemente shtesë, e kuptoj. Ndërkohë, ata që vuajnë nga hipertensioni kanë pak a shumë të njëjtat këshilla sepse janë të lidhura me njëra tjetrën. Mund të themi sot, doktoresha, që një numër i lartë sëmundjesh ose patologjisht të tjera vinë për shkak të sëmundjeve të zemrës, është ky një nga shkaktarët kryesor të sëmundshmërisë në vendin tonë? Po, sëmundjet kardiovaskulare ose të zemrës në total, të enjve të gjakut, janë shkaku numër një, edhe i sëmundshmërisë, por edhe i mortalitetit, pra i vdekshmërisë që ato shkaktojnë. Jo vetëm tek ne, por në gjithë botën. Pra ne kemi një prevalencë shumë të lartë edhe të hipertensionit edhe të sëmundjeve kardiovaskulare, që shkon diku tek 32-33%, si për njërën, si për tjetërën, pra është goxha e lartë në popullsinë adulte, pra ata që janë të rriturit, që janë mbi 18 vjeç, paraqesin në 33% të tyre sëmundje kardiovaskulare, që është shumë e lartë si prevalencë, dhe këtu flitet për sëmundje të ndryshme, hipertensioni zë rreth 32%, sëmundjet e tjera rreth 33%, por tek sëmundjet e tjera po themi mund të jetë dhe pasojat e hipertensionit, sepse janë sëmundjet e enjve të gjakut, janë sëmundjet e tjera kardiovaskulare, ishemiket, infarkti i zemrës, aritmit e ndryshme, kardiomiopatit, pra zemra e zmadhuar, zemra me muret të trashura, e të tjerë. Pra këto mund t'jene dhe pasojë hipertensionit, ose e faktorëve të tjerë të rezikut, por mund t'kene dhe etiologi të tjera. Pra kemi shumë patologi të ndryshme që ne i trajtojmë në mënyra të ndryshme dhe i japim dhe këshilla si pas rastit. E kuptoj. Sa të lidhura janë sëmundjet e zemrës me të tjera sëmundje që mund të shkaktojnë? Pra, ne ndonjëherë kujdesemi nëse dikush vuan nga tensioni lartë dhe shikon këtë me prioritet, po a shkaktojnë patologji të tjera nëse nuk është kujdesi i duhur? Patjetër, sidomos hipertensioni, me që ju mbetët të kjo, faktikisht jo më kotë, sepse hipertensioni është faktori numër një i rrezikut. Nëse ne kemi shifra të larta të tensionit për vite me radhë, të pa trajtuara, atëherë kjo
bën një nga faktorët më të rëndësishëm për të na ushfaqur problemet të tjera. Kush janë këto problemet? Janë sëmundjet e tjera kardiovaskulare, pra janë sulmet në zemër, infarkti në zemër, janë ishemit e trurit, ose iktuset, pra që lidhen patjetër me zemrën ose me hipertensionin. Me hipertensionin dhe me patologjitë e zemrës, pasi dhe aritmit e ndryshme predispozojnë për pikësjen e gjakut dhe për shfaqjen e trombozave. Dhe trombozat kryesore janë ato të trurit. To. Pra, sigurisht që kanë lidhje me njëra tjetrën. Janë vdekje prurë se këto të fundit që përmendet trombozat në tru apo jo në të gjitha rastet? Atyre në një pjesë të madhe të rasteve janë, fatkesisht, po. Dhe përveç se janë mund të jenë, po themi vdekje prurëse, janë edhe jetë limituese. E kuptoj që ulin jetë gjatësinë e individit. Simsinë e jetës, po. Doktoresha, kam lexuar para disa ditësh një artikull shkencor që bënte një lidhje më duke interesante ndoshta për ta trajtuar ndërmjet një sëmundje të tiroides, kryesisht sëmundjen e Hashimoto's, një lidhje të drejtë për drejtë me zemrën. Çfarë lloj lidhje mund të krijohet nëse sëmure tiroidia sindikon tek zemra ose anasjelltas nëse një zemër ka probleme, nuk funksionon siç duhet dhe ka të gjitha patologjitë që përmendet? Është tiroidia organi i parë që sulmon apo edhe organet të tjera? Tiroidia është një nga faktorët e tjerë që ne i themi si faktor sekondar këto për shfaqjen e problemeve kardiovaskulare. Është shumë e lidhur me zemrën, sidomos në rastet e tiroiditeve të ndryshme kur ajo funksionon më pak ose kur, sidomos kur funksionon më shumë, që është në fazat e hipertireozës. Ajo mund të shkaktoj aritmi, pra ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë tek shëndeti i zemrës. Mm. Në të kundër, zemra sigurisht ndikon tek të gjitha organet. Një lidhje drejtë për drejtë me problemet me zemrën dhe tiroide nuk kemi. Pra, zemra nuk shkakton probleme në tiroide, por anasjelltas. Tiroidia shkakton probleme në zemër. Po ata të cilët nuk e kanë fare, e kanë hequr tiroiden, kanë, janë të predispozuar për të prekur nga sëmundje kardiovaskulare? Përgjithsisht jo, për arsye se ato marrin gjithmonë mjekim me suplement. Pra ata funksionin e tiroides e zëvendësojnë nëpërmjet marrjes së përhershme të mjekimit. E kuptoj. Cilat janë disa nga, po themi, moshat më të riskuara për sëmundjet që folëm, qoftë për hipertension, nuk flas për ata që ndoshta e kanë të lindur, po ata që ju krijohet, mund të themi, apo ju shfaqet me kalimin e viteve? Mosha e mesme. Mosha e mesme. Por tani kemi... I referohemi 40 vjeçarëve këtu? 20, 25, 50 deri në 60 është edhe më risk më i lartë, sidomos tek meshkujt. Është ajo mosha e rrezikshme, themi. Një burrë rreth 55 vjeç me shumë simptoma, me obezitet, me yndyrna të larta, sidomos duhanpirës, përbën rrezik të shtuar kardiovaskular. Femrat ndërkohë tentojnë që të jenë më të shëndetshme deri në një farë moshe, tek të 50-tat, pastaj fillojnë edhe rritet edhe probabiliteti dhe rreziku për të shfaqur sëmundje kardiovaskulare, pasi cikli menstrual u mundëson këtë mbrojtje. Fatmirësisht. Po, fatmirësisht. E kanë femrat një gjë në shumë patologji të tjera të sa i takojnë gjinisë femërore. Po vdekshmëria më e lartë ku është zakonisht? Është tek burrat apo tek gratë? Gjithmonë nga sëmundjet e zemrës. Plas. Zakonisht, duke qenë se ato preken më shumë, edhe vdekshmëria është më e lartë tek burrat. Tek burrat, po. Tek burrat. Sa të ndërgjegjshëm janë për qytetarët për të bërë vizita specifike tek kardiologu, përveç një check-up-i të zakonshëm? Sot që flasim. Po, në fakt është më mirë situata, megjithatë ka akoma për të bërë, sepse ne kemi shumë pacientë që janë të nëntrajtuar, pra nuk trajtojnë në mënyrë optimale me mjekime, dhe ata mund të përheqësin dhe faktor të shumë fisht. Pra përveç tensionin, mund të kenë edhe yndyrnat, mund të kenë edhe diabet. Dhe këto të treja bashkë janë shumë problematike, po të jenë të treja ekzistente në të njëjtin person. Dhe ata tentojnë që, duke qenë se janë shumë medikamente, të ulin vetë me kalimin e kohës. Edhe pra kemi shumë raste. Të heqin ilaçet, vetë pacienti, sepse i duken shumë medikamente. Në fakt, nuk është se ata, po themi, nuk u vën faj në një farë mënyre, duke qenë se janë shumë medikamente, por janë të dëmëzoshme. Për diabetin janë të tjera, për tensionin të tjera, për zemrën të tjera. Po ushqimi, si ndikon në një individ
të kësaj natyre, pra që ka tre lloj patologjisë që dëmtojnë apo sulmojnë po themi njëra tjetrën. Mm-hmm. Sa ndikon ushqimi, nëse dikush është me vullnet të plotë dhe mban një regjim të mirë ushqimor, se është ushqimi nga, dhe vullnet. Po patjetër, është një nga faktorët më të rëndësishëm që ne gjithmonë i moshojmë, jo se ne jemi perfekt, se edhe mjekët kanë shumë probleme në fakt, por ushqimi, dieta, sidomos ajo me zgjetarja, ne atë rekomandojmë. Është shumë e rëndësishme që të privilegjohen ushqime që nuk kanë kalori, duke futur këtu perimet që janë pa limit, edhe frutat deri në një farë mase, sidomos tek diabetikët duhet kemi kujdes. Ka disa fruta që i bëjnë shumë dëm. Po, që bëjnë dëm sepse rrisin kanë shumë sheqer në vetë. Po, kanë shumë sheqer vërtet, sidomos fisht për shembull që janë në këtë periudhë dhe rrushi. Duhet kanë shumë kujdes. Por sasi të vogla nuk janë të ndaluara. Ushqimet që ata duhet të evitojnë sidomos janë mishi dhe mishi procesuar, sepse kanë edhe yndyrë, kanë edhe krip. Këto lloj ushqimesh dhe brumrat me një sasi të vogël duhen konsumuar shumë pak. Që janë armiku kryesor. Po. Doktoresha, unë ju falenderoj për minutat, sepse e di që jeni në nxitim e sipër për të kapur orarin e punës dhe shkret normale, sepse shumë pacient presin ndihmën edhe konsultat me ju. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit shumë.